C'est vrai, oui. E marun atë në ministrinë në parlament, lo 450, 1000, 2000, 10000, 100000 rrogën. Po mirë, mirë apet. Kolla ajo që s'merr hiç. E ha çashtu po. Ah. Ai të murra jam se na unë ti mas mirë ki në punë. O murra. O murram. Po. Shat gazet, mat gazet poshtë zotën. O atje pa Selman. Ai je si. Po, o es murra, mur. Ka kem me këta? Po e që e balloj të punu që shtu dhe? Mirë me marrem, po në sorë, zateta me gazet, ndur, që të sen të apunë në hera, najsana, najsana. Paj, kur gjë vallohen, që aty në shkëll, dhe klas pe i fshi i kapak, që të pja u marrë mësu sa vënd mram të gazetën, pe që i pe i shpije, sen dy jetë. E, marrem, Allah i lingua për më dëlloj me thënë, pavarësia diçka e përmenën. E, po, pavarësin e kanë shty për vitin e ardhëshëm. Baci Selman. Dhe kur pra po dike? Valla e kanë shty deri me një prill po thujnë. Qe këshyre? Qe? Dhe të zëve. Kosova e pavorur dhe sovrane më një prill 2007. Wow! Ku marrë? Po t'ja beti shka unë një prill bre. Qka? O ditë e rrenve! Edhe ti biti na, për që më rranë.